Kështu që këtu ka hapësirë edhe për të bërë edhe mjedise të tjera, sportive, fusha. Mirë, zotë ministri, si të kam? Si të bërë? Mirë? Mirë, si të shkonë? Mirë? Mirë, falem. Ja ku e ka dhe dedin ati. Po duhet ja rruga. Po. Diku këtu mund bëhet një ascensor kështu panoramik. Po. Edhe krijohet edhe një parking aty ka ajo pjesa. Aty bën recepcionin e hotelit. Kuptimin që bën krijim gjë aty gjeni zgjidhje. Këtu kontrollojmë edhe trafiqet. Ta gëzosh drejtor. Mere ndorëzim bashkë me Ministrinë e Brendshme të Kosovës do investojmë që ta kthejmë në një hotel të pushimeve të punojësve të policisë të Kosovës dhe punojësve të policisë së Shqipërisë. Dhe tjetë ky një modeli i punëve që duhet bëjmë së bashku. Si me ndonë? Punë pa tjetër, këta dhëtë bashkë. Edhe me shijuni qik pushim. Pa, pa, pa. Jo vetëm aksionet për bashkë këta, pa, ndër krimi. Edhe vem bashkë, edhe punojësit e policisë Shqipërisë, edhe punojësit e policisë Kosovës, që bëjnë edhe bashkë pushime, po bëjmë trajnime, bëjmë kurse, gjatë dimrit bëjmë kryesisht kurse trajnimi, vinë punojësit e policisë Kosovës. Sa metra katror është sekretar? 3089 metra katror është ndërtimi. 3089 metra katror është ndërtimi. Po gjashtë. Do të shojmë sa dhoma ka dhe të gjë e parë që do të bërë është një arkitekt që të shojë gjithë projektin, nëse do duhet bëjmë një modifikim për ta përshtatur për nevojat e policisë shtetit dhe të policisë Kosovës. Gjëja kryesore investimit është bërë. Ajo që është kosto e... Pra kjo mbi 80% investimit e ka të kryer. Aty ka goxha hapësira për t'i përshtatur për... Ka edhe 2000 metra katror shkruall. Pra përveç se sipërfaqe ndërtimore, unë lirisht mund të them, po shflamurin e këmë një, po ne jem krah për krah. Ta bëjmë bashkë? Ta bëjmë bashkë. Ta bëjmë edhe për këtë sezon. Po shumë mirë. Për trajnime, për të gjithë shka. Gjithë shka, gjithë shka. Gjithë shka. I hypim në autobus policit nga Prishtina, për 3 orë në Tiranë, dhe të 4 orë gjusë jam tu. Vinë këtu, rrimë, vinë premden, të djelim më zdite. Apo e marrin një aspekti social shumë rëndësishëm. Edhe krijojmë edhe më shumë afrimitet mes dy policive tona. Hapsirë sa të du shëlirek, pëmje mbres lënëse, pëmje nga ditin, edhe po duam i qik pushim. Një qik pushim. I qik ta. Një qik pushim. Se, edhe për policët. Jaftu është në bëjnë aksione. E meritojnë policët të kenë edhe i qik pushim, për të foljur për këtë hotel, se qka dijet për këtë hotel të konfiskuar, ne kemi në një lidhje me Skype, gazetarin Edi Ruçi, njëherit është Vlonjat dhe besoj që ka informacionit të mjaftueshme për këtë hotel. Dështa dhe ka vizituar. Dështa. Përshëndetje, Edi. Ju përshëndet nga Flora e Flamurit, të ditën e lindjes dhe të vdekjes së flakut të Urë të Pavarësisë, Ismail Qemali, për folur për, le themi, një nismë që bën bashkë Shqipërinë dhe Kosovën, sigurisht dy troje të cilat kanë qenë historikisht bashkë me njëra tjetrën, por tashmë policia e Shqipërisë dhe Kosovës po bashkëpunon edhe në pushime, trajnime dhe kurse mes njëra tjetrës. Edhe kjo është edhe një nismë, kryesisht e publikuar vetë një ditë më parë nga Ministri i Brendshëm i Shqipërisë, zoti Taulan Balla, për një hotel të konfiksuar dhe gjithashtu të kryer apo investimi kryer nga një prej personave tepër të njohur për policinë e Vlorës së pak vite më parë, i bërë me në sajtë i primit të organizuar paktën nga informacionet që ne kemi dhe i marë në përdorim tashmë nga institucionet të shtetërore për të rikthyer në një, le të themi, simbol të bashkimit dhe të bashkëpunimit midis
policisë së Vlorës, policisë së Qarkut Vlorës, apo dhe më tej policisë Shqipërisë, dhe sigurisht edhe policisë së Kosovës. Është një hotel i cili ndodhet në Bregdetin e Radhimës, siç ju e ndoqët edhe në material, kemi të bëjmë me një kompleks prej 1089 metra shkatrorë, që është vetëm ndërtimi, dhe gjithashtu edhe 2000 metra katrorë, cilat janë pikërisht trual rreth rrotull këtij kompleksi. Është një ndërtim i cili në 2014, në gusht, apo në fillim të muaj shtator të 2014, ishte gati për të inauguruar. Pra ka qenë një investim suajse i plotësuar, siç e thotë edhe ministri Balla, 80% të investimit është bërë, por thjesht do të ketë një plan, le të themi, rehabilitimi dhe rikonstruksioni për këtë hotel, për të shmangur disi ato amortizime që ka marrë mes kohës, apo dhe për të shmangur dhe për të përshtatur, për të kthyer në një qendër kursesh dhe për të kthyer gjithashtu edhe në një qendër pushimi. Fokusit pak të çfarë kemi mësuar ditët e fundit do të jetë pikërisht në sezonin turistik, krahas trajnimeve që do të bëhen përgjatë vjeshtës dhe dimrit, por në sezonin turistik, siç e dim, kampionët, turistët të cilët vinë më tepër në Vlorë janë shqiptarët e Kosovës, dhe për t'i dhënë mundësinë edhe policisë së Kosovës për kujdesur për qytetarët e saj dhe për të mbarvajtur gjithë rendin e një qyteti ku qytetarë janë edhe vetë shqiptarët e Kosovës për gjatë 3 muajve të beharit, por edhe më tepër, është bërë e mundur që efektivet e policisë jo vetëm të trajnohen për të muaj, por të kryejnë pushime dhe gjithashtu të japin edhe kontributin për mbarvajtjen e rendit dhe sigurisë publike. Investimi do të jetë midis Ministrisë së Brendshme të Shqipërisë dhe asaj të Kosovës dhe pritet pa ka gjasa të mëdha që të jetë gati duke filluar edhe nga fillimi i muaj qershor të këtij viti, pasi për investimin do të duhet shumë pak për të realizuar, pasi 80% e tij janë tashmë të realizuara. Është në një prej zonave më të frekuentuara dhe më ideale të Florës, e cila ka lidhje sigurisht me segmente rrugore me gjithë territorin dhe mund t'i japi mundësi lëvizshmërie nga të gjitha hapësirat. Hapësira përpara saj prej 2000 metra katror mund të përdoret sigurisht për kurse, por edhe për trajnime, pse jo fizike dhe taktike të policisë së të dyja vendeve për ta pasuruar. Sensi është edhe, apo dhe qëllimi tjetër është edhe njëja midis dhe shkëmbimi informacioneve, kulturave, midis policisë Kosovës dhe asaj të Shqipërisë, për të mundur le të themi një bashkëpunim sa më të frytshëm dhe për të bërë të mundur edhe një qasje sa më të mirë midis policisë së dy vendeve. Po, pse është konfiskuar ky hotel, Edi? Për sa i përket hotelit, lidhet me një ngjarje e cila ka fillesat në gusht, 29 gusht 2014. Hoteli më saktësisht është në pronësi të shtetasit Isuf Brahimaj, një figurë e njohur e policisë i cili tashmë nuk jeton më, pasi në 29 gusht 2014 i kanë bërë atentat me një sasi të konsiderueshme prej 500 gramësh tritol në rrugën transballkanike. 42 vjeçar në ato momente lëviste me një tjetër shtetase, apo ishte me një tjetër shtetase në automjet, një shtetase të identifikuar me inicialet OG19 vjeç, e cila ka shpëtuar fatmirësisht vetëm me disa lëndime të lehta dhe sigurisht që nuk ka rrezikuar jetën. Personi në fjalë ka qenë i skeduar dhe përpara 2014 për veprimtari të krimit të organizuar dhe dyshohet se hoteli është ndërtuar me le themi me paratë që janë përfituar nga pastrimi i parave dhe sigurisht krimi i organizuar dhe aktiviteti kriminal pas vdekjes së tij dhe me krimin e strukturave të posaçme të gjyqësorit, të prokurorisë, por edhe policisë. Është vërtetuar që hoteli i cili tentoi t'i kaloi në trashëgimi familjarëve të viktimës së gushtit 2014 është le themi ndërtuar për shkak apo nga përfitimet monetare që ka pasur i ndjeri në aktivitetet kriminale. Kjo ka bërë që ai t'i kalojnë në pronësi shtetit dhe pas pak muaj parë është marrë dhe vendimin që disa nga kolegësi hotelier dhe bizneset dorë, cila sigurisht janë shumëta edhe për shkak të dinamikës si ka qyteti, t'i kalojnë në përdorim institucioneve shtetërore dhe zgjedhur që t'i kalojnë në përdorim edhe Ministrisë së Brendshme, cila ta shfrytëzoi për këtë aktivitet. Në shenjë simbolike, i është dorëzuar le të themi edhe çelësat drejtuesi policisë së Qarkut Elman Muça, i cili do të mbikëqyrë të gjithë investimin apo dhe bashkëpunimin me Ministrinë e Brendshme të Kosovës
duke qenë edhe policia e cila e ka territorin në administrimin e saj. Vlen të theksohet edhe një fakt tjetër që viktima 42 vjeç ishte kthyer nga Belgjika në pikrisht një muaj përpara kushit në fillimin e muajt korik të 2014, pasi ishte përfunduar i gjithë investimi dhe do ta inauguronte çka më thon, edhe pasi që gjithë investimi ka qenë plotësisht gati, ka vlerën e miliona eurove pikrisht në 2014, por sigurisht që vlera e tij në treg nëse do të shitej është shumë fishuar. Do ta inauguronte, por nuk mundi kur dhe investimi ka qenë i bllokuar prej shumë vitesh nga, po themi nga 2018 dhe deri më tani që është marrë vendimi që do të kalonte në pronësi shtetit dhe deri më atëherë nuk është përdorur apo edhe më para nuk është përdorur për asnjë funksion tjetër përveç se betejave që kanë patur në gjykatë familjare të mes qeverisë apo mes funksionarëve për faktin se kujt i takon hoteli dhe për faktin nëse ai është apo jo i krijuar, i ndërtuar të saj të krimit organizuar. Por ky kontest pra midis familjarëve dhe shtetit ka përfunduar, gjithçka ka një epilog gjyqësor apo jo? Po, ka pasur shumë betejë në gjykatë, pak nga informacionet, nuk janë sigurisht informacione të boshme për ta konfirmuar sa seanca gjyqësore janë kryer apo kush i ka dhënë vendimet, pasi të gjitha seanca sigurisht janë kryer me dyert të mbyllura, por familjarët e kanë dashur që të vërtetojnë që prona është bërë në sajt të aktivitetet apo bizneseve që ka pasur 42 vjeçari në Vlorë, në Shqipëri dhe kryesisht edhe në Belgjikë. Por në saj edhe të bashkëpunimit me homologët të Belgjikës është bërë me dije se 42 vjeçari edhe në Belgjikë është marrë me aktivitetet ndryshme kriminale, por edhe në Shqipëri është skenduar shumë herë si një person i cili i përkiste në temi krimit të organizuar. Edhe i vllai i tij identifikuar si shtetasi me inicialet e B, për mos t'ja përmendur emrin për trajtu disi etikat, është edhe a i skeduar i policisë dhe i është bërë dhe një tjetër atetat të 2012 edhe këti personi me të tonë. Pra janë të dy silvezet të njohur për aktivitetet kriminale dhe që mund të këndë bërë përfitime në sajt të krimit organizuar. Me jenë gjukata ka mbledhur provat për parë se kush do këtë pasur të drejt, apo kush ka pasur të drejt me familjarve dhe instancave vendore të Shqipërisë dhe ka arritur në përfundimin se hoteli është krijuar bazë edhe të vlerës së tij e cila edhe për kohën në 2014 ndërtimet ishin edhe më të mira, ka qenë një vlerë maksimale dhe një vlerë që sigurisht edhe një investim që nuk mund të bëj nësaj edhe të bizneset apo të përfitimeve nga bizneset. Kanë marrë edhe gjitha, le të themi, financet ekonomike të bizneseve që figuronin në pronësi të 42 vjeçarit, por edhe familjarëve të tyre dhe shpar që nuk kanë aq fitime sa mund të bëjnë një investim të tillë prej po them 5000 metra shkatror në një zonë të Bregdetit, duke marrë investimin dhe duke marrë edhe hapësirën. Kush i ka dhënë vendimin final që t'i kaloi në pronësi shtetit dhe pas t'i kaloi edhe Ministrisë së Brendshme, por sigurisht ta është më të jetë një simbol në temi një bashkëpunimi mes dy policive. A u mirë prit në Shqipëri ky vendim i qeverisë, ndarje që t'jetë pra pikrisht për policët, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, atje si u komentua? Realisht nuk është se ka pasur ndonjë ndikim suaj se te për të matë, për sa i përket, le themi, gjithë dinamikës që është zhvilluar. Ndikimi dhe impakti në publik ka qenë sigurisht një nisëm bashkimi, pse jo të bëhet, pasi efektivët e policisë e meritojnë, ndoshta edhe pse jo pushime. Duke që kanë dalë kamerën. Na ka humbur pamja, kështë... Ju kërkoj ndjesë sepse jemi në pjesën edhe të punës, sigurisht do duhet që të shkëmbejmë informacione edhe me kolegët për shkak të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur edhe sot në Vlorë, cilat nuk kanë qenë sigurisht pakta, por edhe në sajt aktiviteteve. Po thojë që impakti ka qenë disi minimal, por sigurisht dhe kurse si nuk është të kundërshtuar asnjëherë si nisëm dhe si vendim, madje mbi kritikat që edhe për institucionet të tjera, çfarë do lloj institucionet pasurit të cilat janë në pronësi të shtetit tashmë dhe kanë qenë para të këtyre eksponentëve të krimit, pse jo
të rikthehen në shërbim edhe të publikut, duke u ndërtuar aty institucione cilat i përkasin edhe shërbimeve ndaj qytetarëve. Janë bërë edhe më herët të njëjtojmë kadastrin apo një godinë e cila është tashmë rikonstruuar në shpej si zyra e re kadastrale e Florës, por një nisëm faktikisht që pritet të vazhdojë edhe me pasuritë të tjera. Edhe se që po duket që... Se kemi Florën sot po, ndeshta me pyt se po duket kohë mirë me djelë. Po ne për ndjesi tropikale, si dhe qoftë edhe ndimër nga Vlora. Sa është temperatura sot? Është mbi 25 gradë, mund t'ju them që pak momentën parë, sa lidhje lajt, për një shëtitje në bregdetin e Florës, dallosh i qartë edhe personat cilët të kryen një plazh. Do shta nuk e di si mund t'jetë koha tek ju, por... Tek ne jemi në zonë, ajo çfarë bie? Këto jemi në minus. Florë ka qytetarë ende dhe në janar që bëjnë plazh, sigurisht vazhdoi për gjatë gjithë vitit. E kemi zakon që ku shojmë të diellin kështu në këto kushte, ti drejtohemi vetit dhe të jetë vetëm mundësi për të sfiduar veten, për një shëndet më të mirë dhe sigurisht për të kaluar edhe kohën. Ju nuk keni mungesë të vitaminës D, Edi? Sigurisht që nuk kemi munges. Falenderoj dhe punë të mbarë tutje, Edi. Ju faleminderit juve, punë të mbarë ishte kënaqësi. Faleminderit. Ne gjithashtu. Kohë mirë po. Gjithmonë kjo Vlore këndshme, Maria Erzan. Direkt. Shumë